Kriteri që eliminojnë konkurencën në kam bërë që Komisioni i Prokurimit Publik t'i kthej mbrapsh bashkisë të tiranës tenderin për desisektimin e parqeve dhe objekteve në to. Në ankesën e praqitur njën nga kompani që kanë shpërur interes, kanë bërë të ditur se dhe për fondin 3.3 milion lek agencia e parqeve dhe rekreacionit në varsit të bashkisë, së drejtuar nga Erion Velijaj, ka gërkuar që i lache i cili duhet të përdorur të jetë ai që prodhohet e vetëm nga një firmë në botë. Madje në dokument thuhet se për këtë material ka një subjekt të vetëm të licencuar në Shqipëri për tregtimin dhe shpërndarjen. Pra në këtë mënyrë dhe fituesi si do të ishte vendosur ende pa filluar gara. Madje subjekti e Gian Med, që ka shprehur shqetësimin në dokument, bën të ditur se ekskluzivitetin për këtë ilaç e ka subjekti në RG SHPK. Ndërkaq në argumentin e KPPs theksohet se institucionet prokuruese në këtë rast Bashkia e Tiranës duhet të bëjë specifikime të përgjithshme në tender duke krijuar kushte për konkurrim të paanshëm e të hapur në përmjet të gjitha kandidatëve ofertues. Madje shton se duhet të mundësoj të rejtimin e bërabart për të gjithë kandidatët dhe ofertuesi dhe të mos shërbejnë si penges për konkurencën e hapur në prokurorimin publik. Në artimin e spesifikimeve teknike, autoritetet kontraktore duhet të shmangin në gjdo form diskriminimi, qofta të të dukshme, qofta të të fshetat të cilat kanë të njëti në efekt, thuet në deklarat. Nda i pas shqyrtimi të dosis edhe të i shkatrimit të mushkonjave, është pëzluar dhe është kërkuar i shikimi kriterave.